Më ka ndodhur një herë që shkoja për të voglën për të marrë pampers, sa të këto ndimat që ndashin për kosovarët. Dhe ajo zonja që shpërndante ndimat, ajo, tha, ti si e tha e Kosovës, i e Shqipëris nuk ka për juve. Dhe mua mu lidh këtu në gryk, ndërkoj që Behari ishte në Gjakov ende, e thosha ku shë dia do shpëtoj gjallë apo jo. Dhe me gjitha të, edhe pse u preka shumë nga jo fjali, thash po, unë jam nga Shqipëria, nuk jam kosovare, por dy vajzat e mija janë të Kosovës, sepse kam babën kosovare. Po. Pas një 20 vjetësh e njëjta zoj më takon në Gjakov, tha unë të një, dhe ma tregoj të gjithë skenën të cilën unë e kisha harruar. Tha që asaj vogël është bota. Njerëzit çdo të madh, çdo të mirë dhe çdo të keqe e përjetojnë edhe pas disa kohësh, ajo ju rikthehet, ju reflekton. E vërtet, ishte një rrëfim shumë interesant dhe sa i bukur atë dhe i hidhur. I hidhur, po, sigurisht. E kemi pak zakon që ngutemi në fjalë. Edhe nëse dikush vjen për të marrë diçka, për të përfituar diçka, duhet ulemi të flasim me të se si e ka hallin. Megjithatë mendoj që tani pas luftës Shqipëria dhe Kosova kanë me qindra komunikime, e tani kuptohemi më mirë me njëri tjetrin, e njohim më mirë njëri tjetrin. Por thash, ju rastësisht e thash që ka edhe të bukurën e vetë, sepse ju jeni kuptuar edhe para luftës, e keni ndjerë, e keni bashkë ndjerë, du më thënë, këtë dhimbje që kam pasur Kosova, edhe ka pasur një farë forma atë bashkimin e vetë edhe të bukurën e vetë, e pastaj në anën tjetër, ajo jo e bukura është koha e luftës, përjetimi si është me qenë refugjate, kjo tjetra.